Luizi ironizon Jorin. Kam qef të shoh të lumtur, do i kërkoj vëllait të madh Butrintin. Jori Deli dhe Luiz Eli duket se po krijonin një miqësi të bukur me njëri tjetrin, por pa kaluar shumë ditë duket se kjo miqësi u prish. Luizi ka thënë Jorit se për të nuk është më mike e tij dhe do ta eliminojë nga shtëpia. Kjo pasi këngëtari nuk ja fal dot gabimet që ajo ka bërë. Gabimi i parë për të ishte që sigurisht Luizin ajo e gënjeu, duke i treguar se shpati është puthur, ndërkohë që kjo ka qenë një ndër gënjeshtrat, por e dyta është se shpeshherë është munduar të provokojë Luizin me Butrin Timerin. Edhe pse Jori shpreh se nuk e ka bërë me qëllim të keq, për Luizin tashmë kjo nuk vlen më. Së fundmi, a i tha modeles me ironi se do t'i kërkoj biku t'i vendosin këngën e Butrintit, edhe pak vendosin këngën që do t'i them vëllait të madh, ta vendosin për qeftë Jorit atë këngën t'i kërceje, kam dëshirë të t'shoh të lumtur me qënë se nuk e shoh se do rish gjatë këtu, duhet a shiosh. Në këto momente, Luizi u largua dhe Jori pyet Kiarën nëse i ka thënë ndonjë gjë për këtë. Modeli ashton se i vjen keqe e ka marrë në këtë mënyrë.